Kam bërë dot asnjëherë sa kam dashur, po asnjëherë s'jam kursyer për të bërë gjithçka ka mundur, dhe çdo ditë që kalon me këtë privileg të madh për mua, ndihem më mirënjohës përpara kësaj familje. Më i motivuar përpara sfidave tona për Shqipërinë, më i përulur përpara popullit të Shqipërisë. Kam mbledhur këtu me vështirësi dhe emocion fjalët që gjithsesi janë krejt pamjaftueshme, një falënderimi të fundit në këtë ditëlindje të veçantë Partisë Socialiste. Për shokun tim të vjetër të armëve, i cili në këto vite më është bërë sipas rastit dhe nevojës, mësues, vlla, mik, pjesëtar i familjes sime të vogël, në gëzime dhe idhrime, dhe në tëra vitet e kësaj rrugë të përbashkët ka qenë për ditë, një hije e kujdesshme në krahun tim, Ramos Rruçi. Nuk dua t'ju afshes se kur në të fundin e atyre takimeve të panumërta, kokë në kokë të këto vite, ku thuën gjithnjë për herë të parë, ato që kthehen në zanafilla të vendimarrjeve tona, po vdesin aty ku thuën, Ramosi më tregoi vendimin e tij për të tërhequr nga listatura e re e Kuvendit të Shqipërisë me nga politika aktive, pas plot 30 vjetësh në shërbim të Partisë Socialiste, pa ta ndjesinë e kputjes së krave. Duke e njohur, besoj shumë mirë e kuptova në çast se ishte vendimi i marrë pas një mundësi rishikimi, dhe qysh ka një çast, akoma sot, nuk e gjej dot si e qysh do të mbushet bëshllëku i largimit të tij. Në çdo rast kur lufta politike është bërë kuadrat shahu, pak shëndime me Gramozin do të kishim humbur me siguri, për fajin tim, disa për ndeshjeve më të bukura që kemi bërë në planin strategjik. Por unë se kam dhe aq meraku në këtë drejtim, sepse e di që ai do të mbetet dhe e ndidhën time të fundit të detyrë shqiptari më i besuar për strategjit brënda ati i kuadratit. Meraku e kam të këbëshlëku i mafë një eksperiencët pashoqe, këtu me snesh, që a i lë pas 30 vjetësh në udheqen e partisë. Askush nuk është i pazëvënsushëm, e di. Por po ashtu, di dhe që jo gjithkush është letësisht i zëvënsushëm. Dhe Gramozi hynë të gjinloj shumë i rralë protagonistësh në jetën e një organizata apo të një vëndi, të cilë zëvënsohen me shumë vëshirësi, dhe gjithsesi duan një kohë të konsiderueshme që të zëvendësohen kur kjo ndodh, sepse nuk ndodh gjithmonë. Kjo do të jetë një sfidë në vete për mua dhe për ne. Po s'kemi ç'bëjmë, duhet ta pranojmë me respekt vendimin e tij dhe të mësojmë të gjithë për këtë vendim. Ty është politikë aktive, të gjithësh lart është një sfidë në vete. Por dish dalësh nga politika aktive dhe të zbresësh në kohën e dur për lartësisë ku janë gjitur është një art në vetë. Do të zoj ta kem dhe unë dhuntin e këtij arti. I dashur Gramos, janë shumë vitet e punës që kemi ndarë në snesh dhe kjo jona nuk është punë, në fakt, është shumë më tepër se punë. Por, qysh nga dita e zgjedhjes sime, në kryet saj familje të madhe, bëhem plot 16 vjet që nuk ka pasur një moment vështirë apo një vendim të rëndësishëm që se kam pleqëruar me ty përpara se sa me këdo tjetër. Dhe t'jam mirënjohës jo vetëm se më kem mbështetur pa kursim në çdo hap, për çdo vendim. Kurdo dhe kudo kam hasur vështirësi, po mbi të gjitha t'jam mirënjohës për çdo gabim që nuk më ka lënë të bëj. Dhe për çdo hovë të parakoshëm
që ma ke ndalur apo ma ke moderuar.